Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në vitin e rrodhës. Spori ju kërkoj folje për gjithë ata që kanë pritur, domethënë sa përket dropshipping video që unë ta krijoj. Unë vjen shumë keq se jam vënuar. Qëllimet që jam vënuar jam i stërga kum sepse kam edhe punë tjera domethënë që unë punoj. Por më në fund domethënë do t'i krijoj 3 video për dropshipping. Sepse kam pyetje dhe dëshirojnë persona të ndryshëm që të krijojnë një video sa përket ta zom dropshipping për Amazon. Dikush tjetër kërkon për eBay, dikush tjetër edhe kërkon domethënë me Shopify, me website. Kështu që do të zhvilloj video ose do krijoj video të ndajme, secili nga ato do të përfshijë domethënë një video. Ta zom dropshipping sa përket eBay me website të ndryshme, pastaj do vazhdoj një video tjetër me Amazon. Pastaj dhe me thonë edhe me Shopify, kështu dhe krej 3 video po të njëtin kanal mundi me shiquaj. Shiquani me tukje. Faleminderit pra që keni vizituar channelin ton, edhe do të fillojmë drejt për drejt me veten. Si thash edhe herën e parë, domethënë do të krijoj 3 video të ndome, secila prej tyre do të merret me një subject. Kemi dropship me Amazon, me dropship me eBay, dhe kemi dropship me Shopify, domethënë duke krijuar website, secila prej tyre do të krijoj një video. Tani për tani do flas sa përket Shopify, që është kjo e treta këtu, si ta krijojmë një Shopify website. Edhe të përdorin domethënë shitje të ndryshme brenda në websajtin ton, duke shitur produktet e dikujt tjetër. Në këtë rast flasim për websajtet që marrim me çmime shumë të vlefshme dhe shesim domethënë në websajte të ndryshme, siç është kjo Shopify drejt prej websajtit ton, duke përdorur edhe do shesim me një çmim jashtëzakonisht shumë të lartë. Azom i blejmë prej $1 deri në $2 maksimum i blejmë, ndërsa po të njëjtin produkt i shesim me një shmim prej $9 e me tepër. E këtë rast, kur ti bën një produkt, atëhere vetëm bën ndrimin e adresës, të zonë nëse personi ka blerë një produkt për ti, ti bën produktin për dikujt tjetër, dhe kur të bën blerjen, pyet dhe më thëmë për adresën, ti vetëm fut adresën e blerësit që ka blerë në websajtin të tanë. Që që do e shkërë që shkërë, kjo është e skica që unë kam krijuar, dhe më thëmë ne krijuim websajtin tuaj me Shopify. Pasi që krijojmë edhe i tëri është i plëcum, atëhere në nevojitin të kemi vizitor. Kër vizitorit tonë blenë të zonë dhe dolar një produkt, atëhere në shkojmë dhe këta pa tjetër kur të blenë produktin do të të japin adresën e tyre, që produktit dhe mund të dërgohet në adresën e tyre, kjo generohet mënyrë automatike kur personat tjë dhe mund registruen në websajtën e njëtë, të zonë, kur të registruen tek website-i juaj, këtë rast po flas me Shopify, atëre adresa ty në gjindet ato, edhe nëse bëjmë pagesën me PayPal apo me një kompani tjetër, ata dhe më thonë e kanë adresën e plot që t'ju paraqitet, që t'ju dërgojt produkti, pasta ju shkoni në AliExpress, në website, apo në website-it të ngjashme, e blini po të njëti produkt, të zonë një shmim më të ullë, gjysëm, apo edhe më poshtë, edhe pastaj produktin e njëjtë i dërgoni në adresën që blerësi ju i ka bërë. Kjo është ajo dropshipping, do të thonë se s'ke nevojë ti që ta blesh një produkt, të vijë në shtëpinë tuaj apo në biznesin tuaj, pastaj ti t'ia dërgosh po të njëjtin produkt, do të thonë vizitorit që ka blerë prej teje. Sepse në atë rast do bie që ti duhet ta paguash delivery apo produktin që vijë nga një shtet deri në destinacionin tuaj, pastaj ti po të njëjtë produkt ta dërgosh në destinacion tjetër. Këtë rast je vetëm një lloj ndërmjetësuesi, por ka shumë persona që blejnë një produkt nëse pëlqen dhe nuk shqyrtojnë, domethënë, çmimet rreth në internet. Ndërsa ty sa ti duhet që domethënë ti monitorosh produkte të ndryshme, të cilat janë më të lira, mundesh me instaluar ato në website, pasi që instalon në websajtin Shopify, atëhere çdo customer që bin nga ti po të njëjtin produkt i adërgon të customerit njëtë. Dhe më thonë, nuk ka nevoj ti të kërkosh customerit apo personit që ka blirë produktin nga ti, ti kërkosh adresën atyre. Sepse mënyrë automatike adresa generohet edhe ato i ki në leads, çdo shitje që ki, dhe më thonë, e ki edhe
kur klikojmë brenda në website e shqyqon si admin, e shqyqon dhe më thonë kush ka blerë, qëfar produkte dhe adresën e ty në emrin, emailin, adresën dhe gjitha to. Ti e kyqesh në AliExpress, sepse krijon një account tu, edhe fillon të më thonë duke i dërguhe, pasi që bëjmë produktin në AliExpress, të pyesin të një adresë dëshiron të dërguhet këtë produkt, atëherë ti jep vetëm adresën e këtij customer që këtu, apo blerësit tënd, edhe ai shipping vend që ta dërgoj ty si blerës që ke blerë në website tuajen, ajo shkon drejt për drejt tek blerësi jot. Domthon nuk vihet te ti produkti, por shkon drejt për drejt tek blerësi jot. Këtë mënyrë ti bën shitjen edhe fiton paro, domthon pa pas nevojë me paguë ekstra për produktin që dërguhet domthon përmes postës së këtu më radh. Hopim pro dhe website-in që është aliexpress.com këtë mënyrë edhe ja ku keni edhe URL, mundi veç me shkru dhe me thonë në web browser apo dhe poshtë dhe vini drejt për drejt në website. Ok, mënyra e tashme është duhet të shisës një produkt që nuk ushton shumë shtrejnë edhe produkt që është i nevojshëm dhe me thonë edhe ose blejnë shumë atë produkt. Këtë rason e kam shprej edhe produkti, njërë për ty në është bracelets. Nëse shkujmë edhe kërkujmë nga kjo apo space edhe shëqujmë dhe me thonë se so persona so results code dhe me thonë brenda këtyjët që të regon që kërë produkt është jërëzë për njërës i shqitë. Ta zonë bracelets for women e kemi dhe me thonë bi 3.775.000 dhe me thonë bracelets që janë të indeksu në brenda në website. Shikush, blerja është jërëzë për një shumë e modhe e këti produkt. Atëre, klikojmë njërën për tyjën e vetëm e shqojmë. Si që shini, ja këtu e ndë me thonë gjuën anglese që thirën edhe bracelets, si që shini dhe me thonë US dollar pushtojnë vetëm 0.96 cent, që është jërë zakonisht një shumë e mire konsiderushme. Edhe nëse shqeqenit dhe me thonë në USA, në shtetë e bashkuat Amerikës, është free shipping. Dhe me thonë ti e blinë për 96 cent në 1 dollar, edhe s'ko nevoj ta paguasht të delivery apo produktin që dërguhet për mes postës nuk ka nevojë të paguash asgjose për këtë asoj. Është një shmim jërë zakonisht shumë i lirë. Po të njëtë bracelet ti mundesh me shit duke instaluar njëtë produkt të më thonë brenda në website të në. Atërë, unë edhe pak dhe shkoj dhe kryo edhe Shopify website që ju të kuptoni këtë. Po spori, ju kësha si gjeru dhe më thonë që të registruani. Që të registruani në është jasë një shumë e tjerë, të mundi më kyqë me Facebook account, apo dhe si që shenë edhe këto dy tjera. Unë në përshkej me Facebook account. Unë e tajnë jam kyqë, si që shenë e drejt për drejt, dhe më thonë më të regon që jam i kyqë këtu, edhe e kam edhe opcioni, dhe mund sign out e kam gjitha opcioni tjera. Mundësisht është mirë, dhe më thonë shkuat në për plëtsuat profili jetë, si të plëtsuat profili jetë, nuk është shumë e vështirë, atëherë je goti gjithë shka dhe më thonë edhe që të fillosh me këtë loj biznesi. Okej, shkujmë bracelets prap. Okej. Kërkujmë. Mund edhe me shequr rating, si që sheni dhe më thonë blerësi, sëso është blerësue, cili prej ty në është blerësuar, më vorër prej qmimit dhe më thonë, vorër prej këto bracelets, mund është me instalu dhe gjitha në website edhe kur produktet blerën, atëherë ti mund të më shqit produktet e njëtë. Tani, dhe më thonë edhe pak të shpjegoj sa përket si të kryo Shopify edhe të futen produktet e njëtë a brenda në website që ju të shqit një drejt për drejt nga website juaj. Tani, shkujmë drejt për drejt tek Shopify edhe do e shtoj linkun pusht dhe më thonë që mundi me kliku drejt për drejt me shku të kjo website Shopify. Sepse do e kryojmë një website të ri dhe më thonë, ja kjo është Shopify. Kjo është e website-i. Unë e prapë si që të regohet dhe mund linkun e lo poshtë videos, mundi me kliku drejt për drejt edhe venit e kjo website. Tani, kjo është vetëm për spori dhe më thonë për 14 ditë që mund trial për testim. Mundi me shëqu dhe me thonë se si po e jetësen. Nëse ju vërtit ju pëlqena, atëherë është një pagesë që do të bërë në website këtë drejt për drejt që dhe me thonë ta të instaloni gjitha produktet në website dhe të filloni dhe me shitjen. Prandaj, 14 ditë e keni si trial period apo testim që mundi me shëqua. Nëse vërtit ju pëlqena, pastaj ju mundini me jetës edhe me tutje dhe me thonë duke paguaj vetëm hostje për një vetë mund të paguash, edhe mund të paguash edhe për çdo muaj që të fillosh dhe më onë biznes me këtë. Nëse klikoni prajzi, shëqoni dhe më thonë se sojnë qmimet,
Edhe shumë tjera informacione dhe mosa për këtë website. Se që shenit dhe mënspori duhet të klikua në Get Started, so klikujmë këtu. Pasta kërkon email, password edhe your store name. Kjo është ai titulli apo URL këtu që do shfoqet, dhe më thonë store name. Në këtë rast, nëse ne shkojmë edhe shesim këtu bracelets for women, atëherë mund ta marrim si titull dhe ta shtojmë këtu. A zonë, vetëm se duhet këtu ti bashkojmë. Okay. Mund ta bëni këtu for shemull 4 apo më të jepni një titull krejt tjetër. Okay. Pastaj emaili dhe passworda. Kemi shkru dhe me thonë emailin, kemi shkru passwordin dhe URL këtë që ne dëshirojmë, create your store. Tani posa kemi kriju dhe me thonë veç që finalizon, si se ke opcioni pori, dytë e tretit. Edhe store dhe me thonë kriju të mënyrë automatike edhe si admin të kyqesh ato tell you the title about yourself, titulli sa përket këtë online store që ke kriju. I'm selling, just not online. Jam duke shitur, por jo online, jo në internet të vërtet. I'm not selling product yet. Nuk jam duke shitur produkte tani për tani. I'm just playing around. I sell with different system. Unë po më zgjidh me këtë, por ju mund ta zgjidhni edhe tjetër. Let help you keep business while you are around. Help me create my logo. Tu veç e ndim atjera dhe me thonë që ndimon kjo drepe drejt e kryosh logo në gjitha tjetër. Tu mundesh me kryu edhe pastaj, nuk o nevojës. Please choose one. What is your current revenue? Qfar shume parosh fiton për momentin? A zoom, shkujmë në 0-0 për momentin. Gjoja se vetëm sa kemi filluar. Yes, I'm designing, developing for a client. Are you selling a store for a client? Jo, sepse a jeni duke kriju dhe mund të store për klientët tuaj, në këtë rast jo, kështu që e lomë si që është, edhe klikujmë next. E kemi dhe këtë me plesu, dhe me thonë emri jynë, mbi emri, adresa jonë, apartmenti, qytetin në cilin jetujmë, kodi postor, shteti, numri, dhe me thonë celular, apo dhe numër tjetër, shtepje, biznesi, qëfar dhe që jo keni, edhe nëse keni website tjetër, atëre mundi me shkuktu, nëse jo, atëre vetëm shkojnë në Enter My Store. Enter My Store i bje që të kyqin drepe drejt tek admini, dhe të filloni me dizajnin e website. Pasi që kemi plotësuar gjitha, atëre kyqin me drepe drejt në website, tek admini. Kjo është ajo, dhe me thonë, admin area. Pas kësoj, kjo është ajo dashboard sa përket Shopify, edhe kemi në krojën e madhë, dhe më thonë sa përket orders, gjitha porosit që ke morë drejt në website ujë. Kjo është ajo që mundi me shëquë emër, mbjemër, email, adresën e bjersit që ka bjerë drejt në website, në Shopify, në website që ju kene kryuë. Produkte që ju instaloni, dhe më honë adhe i produkt mundi me shëquat e pastaj gjitha produkte që ju këtë njështu këto, këtë mundësin të editoni, të shlyni, dhe më thonë mënyra tjera që këtë ato. Customers, persona që janë registruar, dhe më thonë i shesës të një pretyne. Analitik, analiza e përgjithshme në website, sa për këtë vizitur, për nga vinë, gjitha tjera dhe më honë këtë këto. Marketing, nëse dëshiron të bësh reklam me tutje. Discount i ki disa prej website i drejt Shopify që zbritit dhe më thonë të ndryshme nga Shopify që jo mundësuin, edhe apps ku muni dhe më thonë me instalue apps tjera, produkt tjera apo si plugins që ndimon dhe më thonë në shqitjen e me të qmi të website. Do shkujmë edhe në apps dhe do të kryujmë me këto paspori e në vëjitit template apo design i website tun që ne i do bojmë. Si që shini në URL, këtë kam zgjedhë për momentin, Bracelets for Women edhe myshopify.com, sepse kjo website përshka që kemi trial për 14 dit, atëherë është foqet edhe URL në fund i website-it Shopify që kemi, po kur blejmë hostin për këtyna, atëherë është foqet vetëm bracelets4women.com, kjo është myshopify.com, larguat krej du më thonë, është foqet vetëm website juaj që mos të reguhet që ti ke blerë dhe mëmë për Shopify, po është një website juti personal. Pra shkujmë në online store, se spori do të instalujmë një template. Pasi që kemi klikuar në online store,
shkojmë poshtë dhe shkojmë Shopify Theme Store. Mundi me aplodu edhe themen tonë, kemi shumë Shopify Themes që mundi me gjetë në internet, shumë gatu janë falas, por shumë edhe nga tu janë për t'i blerë. Varsisht dhe më thonë se qëfar i gjeni, vetëm shkruani fjalin Shopify, sikur kjo Shopify templates apo themes, sikur kjo këtu, edhe shfoqen shumë nga ato që janë falas, po ato që mund të bleni. Për këtë testim, unë do shkoj dhe më thonë të marrë një falas, Visit Theme Store. Kjo është ai dhe më thonë theme template falas ku morim, klikojmë edhe në Explore Themes që të shqyqojmë edhe më tepër edhe shqyqojmë dhe më thonë gjitha theme këtu e kini edhe kroje një gjotë me zgjedhë parse që farë lojtë template e ju dhe shirani. Me zgjedhë dhe më thonë ato se kemi me pagesë edhe kini falas nëse klikojmë në free këtu lartë atë e shfoqim vetëm ato që e në free template dhe ju ato me pagesë, pra dhe më thonë mundi varsisht mundi edhe ta bleni një edhe ta ringarkoni po këtu në website-in tuaj. Shkoni në dashboard ku ishte ato admineria edhe ato dhe më thonë mundi me aftë duhet gjitha. Unë si template, unë mua me pëlqen kjo, simple që është, klikujmë në këtë simple edhe klikujmë në add theme. Mund të shqyqoni view demo që të shqyqoni si shene ko menu në krojnë e majtë edhe ko produkt në krojnë e gjatë. Këtu mund të shfoqet logoja dhe këtu mund të shfoqet dhe mund menuja që dhe keni kartë të lartë edhe checkout ku vizituarët mund të klikujnë drepe drejtë edhe të bëjnë blerjen aty në produkteve që kanë selektu brenda në website-in tuaj. Atëre, add theme. Ok, me merë vetëm pak kod dire sa themat të instalohet brenda në website-unin. Brenda pak minute shqyqujmë, thet your successfully added simple, dhe thot kjo template me emri që quhet simple, atëre është shtuar mënyrë sukseshme dhe më brenda këtu. Pasta e brenda në template, keni edhe butonin customize, customize i bie që ti bënin ndryshimet brenda në website tuaj që duken sa më bukur, atëre ne klikojmë në customize, shkojmë drejt për drejt dhe kemi menu në krojën e majtë që mund të editojmë website-in në mënyrën që ne dëshirojmë. Si shihni header, si klikoni në header e keni dhe më thonë në krojën në left hand side apo në krojën e majtë që mund të uploadoni një logo. Logoja mund të shfoqet këtu brenda. Ta zonë për këtë moment do e bëj, do e marrë Shopify logo, vetëm sa për testim që ju të kuptoni. Do shkoj të marrë njërën prej këtyre. Si që kemi marrë logo, atëherë klikujmë në Select Image, Upload One Image, morin logën dhe uploadojmë. Nëse neve na pëlqen në këtë mënyrë do të mund të shfoqen krojën e majtë, atë klikojmë në select. Edhe mundini me zmadhu të mund logo si pas dëshirës si. Si shën në këtë mënyrë logo ja dhe zmadhohet pastaj. Mundi me editu, me largu, me ndryshu, gjitha këtu do të mund mund të bëj. Pastaj klikojmë këtë kthehemi mbrapa. Image with text është kjo pjesa këtu. Atëherë nëse klikojmë, mund edhe me shfoq çfarë ne dëshirojmë. Si shihni Image with Text Overlay, e keni këtu Image with Text Overlay, ne mund të shqyrim për shembull Great products to buy from our website. Këtë rast kam shkruar domethënë produkte të mira që mund t'i blini drejt drejt nga sot jon. Unë këtu vetëm për testim, prandaj ju tregoj në mos se bën. Edhe Use Overlay Text, ju gjithë këtë do më thonë ndryshoni duke e shtuar këtë tekstin, duke ndryshu që farë ju të qëroni. Shamu dhe bëjnë Shqip, mirë se vini tek website yn në gjuhën Shqipe me produktet tona, diçka të tjerë sa kuptoni vetëm sa ju vërtet e kuptoni se rëndësinë e kësaj. Edhe pastaj në fund fare kjo do të thonë shtërohet, mund ta klikoni save. Pasi që klikoni save, kjo është ndryshu. Tani kemi nevojë të aplodojmë një image brenda këtu. Nëse shkojmë ta zonë backgrounds, mund ta zgjedhni imagjin sipas dëshirës juaj, por shkojmë dhe diçka tjetër, ta zëmë këtu në duha pëllëdoj. Ok, shkojmë drepe drejt këtu, klikojmë në image, upload, uploadojmë këtë,
edhe në Select. Si që shkeni, tani kemi një background tek image. Shkojmë prapë mropa. Edhe si që shkeni, keni Future Collection. Shambullish foqe këtë Future Collection. Ju mund të ndryshoni se pas dëshirës tuaj. Pastaj vi edhe procesi tek shtimi i produkteve, çka do i shtojmë na drejt për drejt produkte prej AliExpress dhe në vëtësotin tonë. Dire edhe kene footer, footer i bjen kjo pusht në fund që mund të ndryshonit mos e pas dëshirës juaj. Add section mund të shtën edhe section tjetër nëse ju dëshironi, shambull më shumë brenda këtyt shtoni diçka tjetër se pas dëshire. Image and text, se të klikoni dhe mohon drejt për drejt ju dërgon tek image, tek teksti, se të në për kjoj mund me ndryshua, por më rëndësishme është dhe mohon të ju të regoj se këtu janë si pas qefit juaj mund me bon dëshime se pas dëshires juaj, por që është më rëndësishme është se si të shtuen produktet. Prandaj, më shumë do shkoj të ju të spjegoj atë. Po ashtu nëse klikojmë edhe theme settings, kini edhe opcionet tjera që mund të ndryshoni ngjyra, ngjyrat përfaqësisht të tekstit, shemot, të backgroundit, mund të shtoni social media nëse dëshironi, shkrimet të jetë në format tri tjetër, favicon, shfoqet më thonë kjo favicon e website, si që shini këtu në krojën e djatë, kemi edhe Shopify favicon, por ju mund të ndryshoni një tjetër, edhe checkout, ku kjo është shumë rëndësi, dhe më mund, ku mund të uploadoni edhe imidjet nëse ju dëshironi, ose mund të lene edhe se që janë. Tani klikujmë Save dhe shkujmë në Dashboard. Më vetëm klikujmë mbrapa edhe kthehemi në Dashboard. Tani jemi në Dashboard edhe shiqoni ndryshimet që kam bërë me logo, me banner, shfoqen drejt drejt në Dashboard. Tani ne duhet të instalojmë, të shkujmë në App, të instalojmë 2-3 plugine të ndryshme që na do na ndihmojnë të mos shitim më të tjeshme. Pas që unë do instaloj, ju ndihmojnë ta bëni automatik sistemin e websajtit, po ashtu ju ndihmojnë edhe mund të keni shitje më të mëdha. Prandaj do instalojmë këto apps. Apps që janë lloj plugins, sikur në WordPress shemot që përdorin plugins, ato plugins ju ndihmojnë të keni shitje më të thjeshtë apo më bërë ka lloj pluginësh të ndryshëm bashkësisht për këtë pjesë tuaj. Shkojmë në krohën e majtë, klikojmë në apps. Edhe apps të porin që ju ne du të instalojmë për këtë moment është klikujmë në Visit Shopify App Store, hopim një foqë të re. Këtu kërkujmë për plugin dhe shkruajmë Oberlo, është një plugin jashtëzakonisht shumë i mirë. Është kjo këtu, atëherë klikujmë në të. Duhet të instalojmë Add App, shtujmë dhe me thonë drejt për drejt futet në store që ne kemi. Si që shenë dhe me thonë, kjo është instalu e Oberlo për momentin, duhet të instalujme edhe dy tjera, Install App, pra klikujmë Install App, presim dhere të instaluat, dhe me thonë quhet Oberlo, kjo është taj që instaluat, kjo është taj Oberlo, e kene edhe si shfoqet dhe me thonë, mënyrë të rregullt, sepse çfarë do të kërkojmë ne drejt për drejt prej AliExpress, mund të fusim produktet përmes këtij plugini shumë shpejt pa pas nevojë me shku copy paste. Ti kalojmë në këtë mënyrë ti kërkon për keyword çfarë do produkt që dëshiron, edhe vetëm klikon add, mënyrë automatike i shton në websajtin tuaj. Do ta provojmë. Siç e kemi instaluar pluginin Oberlo, në fani, klikujmë në apps dhe shtujmë edhe një tjetër. Plugini tjetër është Upsell. Shkruan këtë mënyrë, Upsell. Shumë gatu, du me thonë, ke edhe foras, por ke edhe me pagesë këtë plugin, prandaj, ne do e zgjedhim një që është kemi, oke, 7D trial është kjo, e për të azëm të apërdurim këtë për momentin. Add App. Ok, pastaj duhet të instaluat Install App. Do shkojmë të testojmë pluginin Oberlo. Pasi që kemi bërë instalimin të gjitha, presim dhe të hopë foqja. Kjo është e mënyrë, atëherë ne kërkujmë për bracelets,
search. Tani kemi produkte dhe zgjedhim produkte që ne dëshirojmë, vetëm shkruani ose shtypni butonin Add to Import List. Është jashtë kënë shumë e thjesht, se shini se çmimet e gjitha ju pëlqejnë atë produkti, atëherë duhet të shtojmë këtë sepse po të njëjtë produkt duhet ta blejnë personat. Shkojmë në Add Product, këtë mënyrë është jashtë kënë shumë e thjesht. Pazëm gjejmë edhe një produkt tjetër që është me një çmim të vëlletshëm. E një të thënje shumë, kemi edhe opcionet të ndryshme këtu, price under $10, mundi me kliku këtë, reloaded dhe shfoqen dhe me thonë nën një dhe dolar. Këtë rast ta zëme shtujme edhe këtë. Tani manage products, menagjo produktet, ato produktet që ne kemi shtuar në website. Kur të jemi tek produktet, në falje, do të klikuar në import list, sepse para që të importuar gjitha produktet që kemi shtu këtu, mund të shtoni në import list shumë produkte, po mund të zgjidhni vetëm ato që ju dëshironi, sepse duhet editu produkti para që me instalu drejt në website. Për çfarë duhet, klikoni në import list edhe shqyroni të mund e keni dy produkti që kemi instalua. Nëse selektojmë këtë produktin që dëshirojmë ta shtojmë në website, import to store, duhet të shqyrojmë a është gjithka në regull. Shambull, i keni gjitha përshkrimet që është bon nga Shitsi. Shitsi në AliExpress, të më thonë që ka bo, i ka shtuë. Nëse klikojmë në product, shambull, shkojmë në description, atëherë shohim edhe çfarë ka shkruar. Në 100% brand new high quality, edhe ngjyra domethënë kanë nxehtë edhe brown, size e keni materialit fore edhe package. Tu unë ju kisha preferuar mos e ndryshoni, keni variacione tjera. Ky është ai përshkrimi i gjatë i produktit, çfarë lloj produkti gjithë ato. Kemi variantet me çmime të ndryshme, ky është ai ndryshimi që ju do të bëni patjetër. Ta zëm thot me ngjyrën brown dhe me ngjyrën yellow, ka dy lloj ngjyra. Ashtu lloj ngjyra ju mund të bëni me çmime të ndryshme. Këtë rast ose keni edhe variacionin tjetër në produktin e dytë. Ta zëm black dhe brown, të zezë edhe ngjyrë kofe. Atëherë zgjidhim 1.90 shitit këtë produkt. Ne çfarë duhet bërë, ta zëm e bëjmë 9.25. E bëjmë këtë, ta zëm 7.50. E zgjidhim këtë mënyrë. Ok? E shipping duhet shkrua vetëm shamull United States. United, si të bëjmë United dhe shfoqit, United States, shipping, ok? Shipping cost $2 edhe China Post i dërgon domthon 2.5 dollar. Klikojmë në OK. Siç e shihni, ne shesim për 9.25 dollar për të njëjtin produkt. Pastaj edhe klikojmë në import to store. Edhe importojmë domthon drejt drejt në storin që kemi në ato. Nëse shihni këtu poshtë tregon me checkmark që tregon që kjo është importuar me sukses në Shopify Store. Këtë që na duhet neve që të shkojmë në Shopify Store që ne kemi. Klikojmë mbrapa që shkojmë në Shopify Store. Dhe klikojmë Shopify Admin. Shkojmë këtu edhe i shohim Products. Klikojmë në Products. Edhe si që shenit dhe mund, kjo është e produkti jonë. Nëse shkojmë të shqyqojmë website-in se si duket në realitet, atëre klikojmë online store edhe dëshirojmë të shqyqojmë këtë dhe pasta klikojmë view store. Hopet një foqe e re. Nëse shkojmë poshtë, atëre se që shenit dhe mund 7.50. Kur klikojmë produktin personi, e ka me ngjyrën e zez edhe ngjyrën brown, ngjyrë kafe. Nëse zgjidh ngjyrë kafe është 7.50, po këtu është pound anglisht, domthonjë që shfoqet, po varësisht prej IP-s adresës që ju pyqni, atëherë mund shfoqet edhe në dollare gjitha këtu. Nëse black, atëherë e kije 9.25.
Personi mund ta ndoj, share, të vetë pin, edhe pastaj edhe mund ta shtoj në kart, add add to cart. Edhe do të më thonë shfoqet një që është në kart këtu. Mundet edhe check out. Nëse check out, atëherë edhe e bën pagesën. Po spori para se të bëhet kjo, ne duhet të shtojmë edhe të dhënat e pagesës tonë që ende nuk i kemi bërë dëmon brenda llogarisë. Brenda kësoj template-es tim apo këtij websajti që kemi shtuar. Sepse kur personat dëshirojnë të paguajnë, skripti dëshiron ta di se ku ti dërgoj parot në çfarë llogarie, qoftë ajo PayPal apo edhe drejt për drejtë llogari bankore. Kur vimë në dashboard, klikojmë në settings. Edhe këtu i kia të gjitha settings. Ki settings sa përket përgjithshme, ki payment providers, checkout, shipping, notification files, location, taxes, e gjitha këtu. Vërtet duhet shkuar nga secila prej këtyre ti plotësojmë, shkruajmë open form, edhe duhet të plotësojë, pastaj shkruajmë të dytën payment provider, si shoqëron i plotëson gjitha që websajti ti jep goti për pagesë online, pastaj pagesa do të bëhet varësisht nga vizitori. Opcioni i tretë pas kësaj, ndoja sugjeroja ta përdorni Facebook për reklamim, sepse Google AdWords këtu kushtojnë njerëzve kënë shumë, ndërsa Facebook, më thonë, me një metodë të mirë, që unë ndoshta do e krijoj një video tjetër që ju shpjegoj si të reklamoni store që keni ju, më thonë që Shopify store që keni krijuar me Facebook, atëherë ju shpjegoj në detaj se si shkon procesi më i mirë, do thotë që ju mos të shpenzoni parë o jerë zakonisht shumë e mos keni fitime nga ato, por keni fitë shumë fitime me ato parë që shpenzoni në reklamimin Facebook. Përndryshe, ndoshta nëse keni edhe fanpage tjera nga Facebook apo keni subscribe jerë zakonisht shumë në YouTube apo dikon tjetër, atëherë mund të shkoni në Fiverr të bëni një lloj reklame ato që dikush ta krijojë një video tuajën, uploadoni apo ngarkoni atë në YouTube, në kanalin që ju posedoni. Pas aty do më futni edhe linkun në description box poshtë videos, ku vizitorët klikojnë dhe vinë drejt për drejt në websajtin tuaj. Vjen shumë keq nëse vërtet ndoshta po flas pak më shpejt, për shkak që videoja është jashtëzakonisht të zgjeru shumë, minutazha është të shku shumë e madhe, prandaj po mendojna me zgjerrë apo edhe me kurzu disa sene që më shpjegojnë vetëm proces të ndarshëm. Shkojmë gjithçka hap pas hapi, tieni bindë ndoshta duhet 2-3 orë të krijohet brenda një vete do unë që shpjegohet në total i gjithë procesi si shkohet në pjat në atë. Disa punime tjera në website apo në YouTube si punohet apo ku të merret ai video në Fiverr janë më të kollajshme, nuk janë shumë të zorshme, prandaj ndoshta një këshill do ju jap që të shiqoni video në YouTube edhe keni këshilla të ndryshme të mos se si me reklamue edhe me Facebook. Por prapë se prapë unë si ju tregova do të krijoj në vetëm time. Ok, pra në general kemi edhe opcionet, kemi emailin, gjitha këto lokacioni, numër telefonit, adresa, time zone të Londres mundi me ndryshu varësisht prej shtetit që ju jeni, dëshironi në pound apo në valut tjetër, shqeqej që vetëm 2 nga to janë, të tjera të your order it will be appear as bla bla bla, këto më ndoj që ashtu të duhet të leni, shkojmë në opcionin tjetër, payment providers. Disa prej ty nuk i kam shëquve të vërtet, po nuk jenë edhe shumë të pështira që të plëtsohen. Atëherë të regonë sa përket keni Amazon Pay, keni PayPal nëse dëshironi, using PayPal Express Checkout mundin me ndryshu këtë, vetëm klikoni në Edit, edhe PayPal Express Checkout can be disabled using the deactivated occupant, set up by PayPal credit card rate, transfer, të regon edhe më sa përket transferi përqindja sësor që argjën në këtë realitet, këtë rastot si 0%, me qenë se PayPal që argjën një pjesë shumë të vogër dhe më për pagjes kur merë nga personet të ndryshëm. Gjithë shka do të njif apo do të nëmruhe duke fillu prej pagesave që do të pagu dhe më thonë në eBay apo në Amazon nëse ti bën reklamim, do shkoj edhe pastaj edhe ato, po spori ju shpjegoj vetëm sa përket Shopify edhe
AliExpress si mund të punoni me këto dy website domthonjë që të arrini atë qëllimin tuaj. Shopify payment, complete account setup. Okay, you need to provide more information to receive payouts. Domethënë, duhet me shkrua edhe informacione tjera që të merrni në pagesën, klikojmë në linkun edhe shqyqojmë business tape, çfarë lloj biznesi keni, non profit, legal business name, mund ta shkruani sipas dëshire këto. Unë vetëm do e bëj këtë, company house registration number skemi, VAT number skemi, adresa është kjo. Dhena tjera t'jen këtu, other owner, a ka tjerë dhe më thonë që posedujnë këtë logari ju, jemi vetëm ne, description, s'ka nevoj. Statement, phone number. Ok, bank information, your fund will be deposited into this bank. Dhe më thonë, kjo është ajo variacioni që ne folim më kusht. Thotë gjitha, dhe më thonë, Shopify, ka mundësi që dhe nëse nuk jeni PayPal, që këta të paguen drejt për drejt në gjiro logarin tue. Krejt që farë duhet është sort code, kod i shkurt edhe account number. Këtë mund të gjeni dhe mohon me gjdo logari që hapni. Ta zëmë në sort code, në Anglije kemi ta zëmë 028954. Kodë ndryshme, po i kodë 6 numre, 2 kodë 6. Edhe account number e kije në këtë loj. Dhe më thonë shkruat sort code edhe account number. Këtu e numër personal të gjithë logarisë juaj, ku bos këtu e numër dhe më onë bëhen edhe transformimi e parove prej Shopify drejt për drejt në gjithë logarisë juaj. Në fund fundit klikujmë në complete account, pasi që klikujmë complete account, save, edhe dhe më thonë kur shkojnë vizitorët blenë diçka nga produktet tona, atë here drejt për drejt pagesa, këtu të reguen, i shef edhe so, porësi i ke morë, gjithë ato dhe paguen prej Shopify të repetre një gjelëlarin të uaj. O e shtjerë zekon një shume, nuk është të komplikune, ndoshta duhet disa testime të momi bo, po krejtë qëfar nevojitë, si që thashe dhe në por, të vinin në settings këtu, ose punë e por, ndoshta që unë do kësha po posi që kësha kriju e logarin, Shopify do isha shku në settings e të isha presuit gjitha këtu, pas plësimit të gjitha me talks, me billing, me account, me sales, me gjitha opcionin që jenë këtu. Atëhere kërë shku të theme design, kërë shku template në si mënyrën që shëbona, apo një template kre tjetër që ju vë ju pëlqen. Dhe pastaj e kësha edituë atë template që të bukët sa me bukur, kësha instaluë këtu apps si që instaluëve dhe pluginat, nëse shkujmë pro dhe shqyqujna, Overloco dhe shumë tjera, vetëm shkojnë në apps, View Shopify, App Store, mundi me shqyqu, jarëse kënë ishtë plugina, se cire për tjune të regon qëfar bën, apo qëfar punë bën brenda në store-in tone, ki shqembo tjera që ki apps që imbledhë gjithë e-mailat e personave që registruen, që ti, nëse ki software të aktuar, mundesh me dërguhe e-mail se cire për tjune me poshiti tjera, shqembo dhe bën një ofertë, jarëse kënë ishtë mirë, dhe një produkti tjetër që ke gjetë në AliExpress, ke apps tjera dhe mund që të dërguen mesajët ndryshme automatike, ke apps me analytics për të shëqua gjendjen gjithë vizitorët ka vinë në social blere për social sheet-i dhe mund të bërë nga website juaj e shumë gjithë në tjera, dhe mund këto apps ka të lojshme që mund është me instalu brenda në website, ku edhe mund është me bo shqitje më të modhe dhe me thonë këtune produkteve që ti instalan. Kjo është taj procesi, ndoshta nuk kam shkue në maksimum, sepse them vërtetin për të dizajnu një website të mirë në mënyrën që ti dëshiron, ndoshta duhet të ullir 5-6 orë të bëtë komplet website-i që mos ti mungoj asgjë, duke fillu nga produktet, nga AliExpress, gjitha të tjera që website-i tjetë goti, pasi që website-i tjetë goti, atëherë du më ndo shkuar me settings të vlerësuar gjitha, kur gjitha këtu i ke bo, atëherë shkojmë në rrjetet sociale, apo në YouTube, apo kudo tjetër që ta reklamojmë websajtin tonë që të ketë vizitorë, sepse pa vizitorë nuk ka asgjë. Pastaj mund të instalosh edhe disa reklama ekstra, ku edhe prej tyne të fitosh, du më fiton prej reklamave, po ashtë të fiton edhe për shitjet produkte në drejt për drejt nga websajti juaj. Mënyra me mirë e
dropshipping që njifet është duke përdur këtë metod me website. Po, nëse ka persona që nuk din të bëjnë, të kryuin të me thonë web design, këtë rast flosin për këtë website me Shopify, me qenë se është tjese kënë shumë e lehtë kjo, atëhere mundin edhe drejt për drejt shqitit mi bo. Shamot ju jeni ndërmjetësus, edhe blini për AliExpress i shqitin drejt për drejt tek personat që bëjnë nga te. Shko, duke shkuar në eBay, eBay, apo Amazon.com, se cila për tyne, sepse këtu shqitin produktet më shumë, shkoni ato edhe registruni. Shamot nëse shkuim Amazon, eBay, në këtë rast e keni opcionin sell, shit, i bej edhe ka pru një opcion njerëz e këni shumë të mirë, sepse mundeni me i bej mundeni me istorue, apo me fut dhe i nishin produkte edhe nuk të merë asgjo vetëm kur bërë shqitjet. Mo nëse bërë shqitjet të merë 1% të vuzër, pas zom, dikon do 70% të shqitjes. Nëse një produkt kushton $10, atëherë ta merë $1 nga ai produkt. Por ti prandaj duhet të numërohet gjitha, pas gjitha shpenzimeve që bëhen dhe me thonë në eBay, atëhere so mundesh me pos fitim ti. Nëse një produkt e bje 1.99 të zonë në, apo $2 në AliExpress, shkon të në eBay edhe e shfoqat produkt edhe e shes të zonë për $10, atëhere ti jenë fitim $9. Por eBay të merë $1 edhe ajo, atëhere bëhen $3. Sepse dy ti merë personi që përshet produktin në AliExpress, $1 ta merë eBay kur ti produktin e ke shitur, $3, po ashtu edhe PayPal apo Shopify mund të merë 1% të vogël, flasë atu për 90%, edhe ajo mund të merë të zonë 50-60 cent, që 3 dolar e 50-60 paguan të zonë të toli për gjithë shumë $4 një produkt me gjitha shpenzimet e ke marë, nëse ke shitur 10, atëherë ke dolë fitim $6 për ati produkti. Kështu mundesh me shitë produktin ndryshme, po gjithë mund duja borë logarin se so merë kë, so merë aj e gjitha tjerat. Nëse dëshironi, keni pyjtje, shtoni pusht, se so merë përqindje të zonë i bej Amazon apo t'ikon tjetër, unë bej hullumtime e i tërgoj krejkë tjorë dhe më thonë se so është përqindja që këta morin që ti ta të shtish produktet dhe më thonë në eBay, sepse eBay ka zëmë është sikur një dhum apo një warehouse që i thunë këta që është tjerë sekundin shumë e modhe edhe ko kapacitet për me fut produktet në tërshme brenda. Pranda i zdo produkt që i fut brenda për të reklamua atëre ti duhet pagush 1% të vusër që të reklamosh atë produkt brenda eBay. Pranda i edhe merë e thiret edhe e përqindja që eBay e merë, po nuk e merë 1% të parove nënë produkt që këshiti, nuk është ato, por është qëllimi krejt i produktit që ke instaluat të brenda në eBay. Mendoj ka që kam spjegu sa përkejsoj, do mëndu në herën tjetër që të spjegoj sa përket produktet tjera që mundi me morë, do më thonë websajtet që mundi me morë produktet lira jënë AliExpress, Alibaba, është një tjetër, edhe produkti tjetër, edhe websajti tjetër është vesh me wish.com. Është edhe tjetër, dhe më unë, nëse shkujmë, ta zomsh, mund të shkujmë edhe tani, vesh.com. Kjo është taj websajti që mundi me bleja drepe drejt prej këtyve. Kjo është taj websajti vesh, më të popularizumet, më unë shqitit që bon, Blitzbuy, nuk e kuptej këto përshmirë, Express që vinë dhe më unë shumë shpejt, ma të fundi që kështë i qua, dhe më unë kështë menu e ndërsi, nëse shkujmë më të popularizume dhe shqeqoni dhe më unë se qëfar produkte ka. Këtu janë ato produkte që janë të shqit më unë njërë se këni shumë, loj që ropë është të ndryshme, edhe keni këpuca edhe shumë tjera dere, so për fat cash dhe jenë kështu, shesin edhe paro dhe më unë që janë fake, falso, dolar, ku shëqova dhe herë në kalume dhe mon kishte një video në shëqova në televizion që një policë amerikane kishte gjithu një person dhe mon me parot të tila që kishte bli në veshtet të tëm edhe i përdojtë dhe mon në përdiqon të ndryshme është jarë zakonisht shumë interesante por këtu janë falso, po duke një jarë zakonisht si të jenë originale edhe i përdojnë ndisot dhe mon nëse nuk i preferej dhe mon kje pun të bëdë sepse është legale, por me që ditë dhe mon në rastit tila.
ka edhe produkte të tjera, domethënë lloj-lloj produkte që ju dëshironi. Mundin edhe me shit drejt për drejt në vesh nëse dëshironi, edhe këtu mundi me orët me shit. Prandaj, po një sugjeroj më shumë ti në eBay, Amazon, qëllimi aty në është se atje mundi shitni produktet shumë ose më shtrejt se vesh, sepse këtu janë websajte që janë të lira, ndërsa nga këtu janë të krijuar në Kinë, domethënë edhe vendet ndryshme që kanë vlera parove domethënë nuk është aq e madhe, prandaj edhe kanë shitje të mëdha. Sepse shese me njëshmi më njerëzë kënë shumë të voleshëm, qka në shtetë e bashkuat Amerikës, Angli, Gjermani e vendet tjera, qmimet e tjilë dhe mund janë të konsiderushme për klient në këto vende. Prandaj edhe shesin kështu. Ju lutë mund të bëni edhe subscribe, nëse bëni subscribe, atëre njëhen edhe me video tjera. Ju falenderoj shumë që shikuat këtë video. Do mundoj të krijoj edhe video tjera, sepse këtë dropshipping, këtë rast do flas për si shkoni në eBay apo si ta indeksoni, si të futni një postim në eBay, në Amazon e në website-it të ndryshme. Faleminderit shumë. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në vitin e rrodhës. Spori ju kërkoj falje për gjithë ata që kanë pritur, domethënë sa për këtë dropshipping video që unë ta krijoj. Unë vjen shumë keq se jam vonuar. Qëllimet që jam vonuar jam i stër gakum sepse kam edhe punë tjera, domethënë që unë punoj. Por më në fund do të thonë do t'i krijoj 3 video për dropshipping, sepse kam pyetje edhe dëshirojnë persona të ndryshëm që të krijoj një video sa përket të azom dropshipping për Amazon. Dikush tjetër kërkon për eBay, dikush tjetër edhe kërkon do të thonë me Shopify, me website. Kështu që do i zhvilloj video ose do krijoj video të ndajme, secilën nga këto do e përfshij do të thonë një video. Azom dropshipping sa përket eBay me websajte të ndryshme, pastaj do vazhdoj një video tjetër me Amazon, pastaj do të thonë edhe me Shopify. Kështu do të krijoj 3 video po të njëjtin kanal mundi me shqyuar. Shqyrni me tutje.